Kur dalim na prej teatrit, dalim prej provave, na jemi burre gru, jemi shok, jemi. Por momente që hypim skenë, për mu s'mi intereson heq. Po, si ndin, one kuj kum pas, dhe më thonë, regji ku kam bo, dhe më thonë, si ndin, kom qenë... është mërzit. Po. Që tashti, mami. Mandena, si ndin, normalisht që unë ku i kum realizu shfaqin, sidomos shfaqin Kësël Kuqja, me sindin e kum pas rol kryesor, bile dhe aktor të kur i kum pa, more Albana, mos është e vogël, adin, unë thisha po, kjo është e vogël, po shumë e zgjutë, shumë e talentume, bile kur e kemi kry shfaqin, me aktor, na nuk kem besu që shka dit, kjo, dhe me thonë, mi përcjell tekstin, që shme na përcjell neve, hyrje, daljet, dhe me thonë, dritat, muziken, dhe me thonë, gjithë shka. Edhe, normalisht, me sindin, krejt që ka i kum pas për të mi, nuk kum hezitu me marë, jo pse ka qenë të mja jem, po më të vërtet e kum di që 100% sindi ka me realizu ashtu që është duone. Kur jemi të këshfaqet për fëmi, Alban, je shumë e profilizua në këtë pjesë, se i kje dhe për zemër. Po. Tregom pak më tepër për këtë, edhe atë dalimin dështa edhe për realizimin e shfaqeve për të rritur. Faktikisht, realizimi për shfaqe për thmi, tashti une i komponu, nuk po thamë vishti kom një dikon 30 shfaqe, edhe me studenta që kom realizu, edhe me aktor profesionist. Normalisht është në sfidë në vete, sidomos kur ti punon jo me profesionist, sidomos që komponu edhe me studenta, sepse ato një duhet një uspjegu prej asë deri të zhaja. Kurse ti me aktor profesional që janë, ti vetëm i thu që qështu, edhe e din sakt, e merë tekstin, e ledzan, mandin a full edhe për dritat, për gjithë qka është ma ndryshe. Kurse kur punon me jo profesionist, normalisht që është pak ma veshtërsi. E sa i përket shfaqës më të rritur, une është vetëm një shfaqë e kom realizu, edhe ajo ka qenë shfaqëja sfida jeme, dhe më thonë që kom punu, ka qenë e tekstit Vjollca Dibra, që ka dramatizu Iliri, edhe kum pas në teatr kumtar ato, dhe më thonë, na kemi punu bashkaresht edhe me Vjollcën normalisht, edhe ka qenë një sfid edhe ka qenë një shfaqje jashtëzakonisht e mirë, Monitauri, që kom realizu atëhere, kemi punu 4 muj ditë, dhe më thonë, me aktor normalisht, shim, ftoft, në borë, por ka qenë një sfid të cilën unë zdo të arroj kur për jetë, sepse është një shfaqe që është punu jashtë zakonisht shumë edhe me aktor shumë profesionalist edhe normalisht me punë shumë. Ilir, si u bindë dhe ti kesh dy role, plus dramator këti esh. Po, fakte... Doktori, polici. Po, aktori, jo dy, po do t'i përballoj edhe ma shumë role. Vërtet ka qenë një svit për mu e madhe, se mas pare marrë me tekstin, se teksti ka qenë njerë në formë të romanit. E unë është do është ta dramatizoj, ta kthej në akte, në dialogje, në skena, t'i shkurtoj disa monologje ku nuk e kishin atë veprimin skenik, nështë e kishin veprimin e brendshem, ku aktori rëthente, por në skena e kërkon diçka tjetër, e kërkon ma shumë aksionin, e kërkon ma shumë kulminacionin, edhe normal, nuk kemi ndryshu shumë në tekst. Kurse sa i përket balafacimit, ashtë si aktor, ka është dashur një transformim shumë i madhë nga kjo gjendje, ime të kalin një gjendje këtë tjetër, po me pun, me prova, Albana ka qenë në rolin e regjisores, une aty fakte dhe harova që e kom ngru, po si dhe shta, si kur një aktor që i për herët parë jemi taku, edhe që ashtu duhet pak. Une, kur hi me realizu shfaqen, mu nuk mi intereson heq a e kom shok, a e kom bur, a e kom bajz, a e kom qka e kom. Mu mi intereson personajën cilin ka me kriju dhe ka me realizu në skenë. Edhe ajo mi intereson tekstin mos me arru normalisht se i bujmë provat ledzuse, edhe mos me arru tekstin, më thonë, edhe me qenë profesionalist në punë. Kur dalim na prej teatrit, dalim prej provave, na jemi burre gru, jemi shok, jemi, për momentit që hypim skenë, për mu s'mi intereson heq. Bile ka pas edhe, për shemull, gjatë provave, ka pas që kumbërtit jo shumë, po ndoshta edhe më dalë pi vete s'krejtë, unë edhe qashtu marrë flakë pak ma shpet, edhe që kur s'më dëgjëshin, a po ullin ja u qova në komë. Edhe dhe dashke nja përfil, s'ko? Regjistore për kërkon, na duke me bo ashtu. Dhe më thonë, duhet me realizu deri në fond. Ato mu nuk mi interesan, kuro puna o pun, shëqni a shëqni, burë e gru jemi në shpe, ose jemi në rrugë, s'po mi interesan. Dhe më thonë, aty jemi
I lirë dhe ishe gjatë asaj kohë e që është vrësaj që të njëjtën energji se kemi në shpje kur të këthejemi. Jo, ato, jo kjo ndryshoj, kësi ju kur ishim prova, të këthej kja betë Albana në raport të që shjemi. Po ne, se u dashke pako dhe i sa u këthej kje taman. Sa në hishë në atë kulminacionin në alta kje, e tërë gradualisht me kohën kjo këthej. Po dhe.